Gjej. Nja 5 do të jenë këtu. Po tre të tjerët? A, po i Se ti ti dashke detaje të hollësishme. Jo, nëse do, nëse s'do. Unë vendet e mia ku mendoj unë ja thash Lirit. Hajde i kontrollojmë. Jo, duhet të them, edhe ti vendet e tua do ja thuash Lirit? I themi të gjitha Lirit. Liri ne na i thot gjitha, kështu që edhe unë. Është shumë i sinqertë me ne. Gjitha, gjitha. Po këto tre gropat këtu, katër, Kanë qenë. Këto kanë qenë për të vërë, janë bërë për të vënë në një kështu dritash ose gjërash dhe më pastaj kanë bërë lënë. gjithmonë për shtypje. Nisë se më mendoj që janë një tre ande. Ashtu, a? Se dhe gishti i Sarës shumë përgjegjësi. Ja një tre ande. Jo, po të eci i dalloj ato që unë mendoj. Se Shenjën. Nuk s'ket asgjë. Shenjën. Po. Pra ti ke parë shenjë, nuk është se e ke kështu feeling, domethënë, para ndjenjë. I te një nga ato gropat, diku aty, desh kam rënë. Prandaj edhe tani nuk është më e hapur. Ose kanë mbyllur që unë mos bie, Kjo duhet jetë e para, ose e dyta, ose e kanë mbyllur që unë mos bie dhe kanë futur riqë. Ku Diçka ishte brenda. kjo gropa? Pa, Afër e madhe. Jo, s'është shumë e madhe. Një Thjesht grop- më ka ikur këmba e disa e skit. po, tani që po kujtohem dhe mua, Afër. se ajo Afër gropa pusit. nën sqetull. Pra gropa afër pusit nuk është më, Jo. le të shkojmë ta verifikojmë. Afër pusit. Afër pusit. I tre de l'Ave Maria. Edhe jo, e di Ne pse, po po e kontrollojmë se se të do jemi në e di pse se po pra, prandaj po them. Pse t'ja gjejmë atyre që do jenë, dëgjoj. Po. Më tingëllon dhe bukur. Afër pusit. U gjet një thesar afër pusit. Dhe mënyra më e bukur për të fshehur një thesar është që ti Ja, diku këtu. vën këto E guriçka pra diku sipër. këtu. Jo, se këto kanë qenë. Jo, e di që kanë qenë, po Diku është kollaj ti kur gërmon dhe vën guriçkat, Për shembull kontrolloj një. duket sikur ishte më e njëjta gjë më përpara, kupton? Ka qenë E di si kontrollohet shumë mirë kjo pa e hap gropën? Me ato shkopin që të bëm neve ato. Aha, çe teknike. Qa? Po ku ka shans me shkopin ta S'është ide e kontrollosh? keqe, me- Po zotri ti hap një gjë të vogël, s'ke nevojë ta gërmosh atë. Po nuk e ke shans Sa për të kontrollu thellësinë, a prek diku apo jo? Pastaj prek. fillon dhe. Edhe gur mund të preki. Sa Okej. e kam prek me lopat Fati jot i gurun keq, edhe do ta thash, e hapësh, kapa. do ta hapësh kot gropën, po ama e prek një herë, pastaj jo, Ja, këtu mund të jetë. e kuptoj. E kuptoj. Po mirë, fundja. Fundja Krijoj një dinamik. Fundja le ta gjejnë. Ë? Fundja le ta Është gjejnë. çik e vështirë kjo gjë. Po pse s'krijojmë një dinamik? Pse se hapim një? Hapje gropash. Le të spostojmë dhe të heqim dhe pusin, ta shëmë. Ti hyj me kazën. Si mendoni? Ta bëjmë një gërmim. Këtu ka pas kështu pendencë, thua ti, grop, Po, ka pas një gropë. Diku këtu. se pas janë fiksu. Sepse ecja këtej dhe nga gurat frap. Ja, kjo qesja këtu për shembull, Gjithmonë të ka bërë Ka qenë, ka përshtypje. po, më ka bërë përshtypje që Çfarë mbulon pse ajo? të rri një qese kjo kështu. Se është faktikisht sikur Ajo, çfarë mbulon aty? kjo ç'a mbulon. Dhe nuk hiqet, është thellë. O zotëri, nuk ka lidhje. Jo, ore, këtu s'ka lidhje asgjë, kupton? Po pse të jetë kjo qesja këtu? Se është Është edhe andej, është e gjitha. është e gjithë. Jo, është vetëm kjo pjesa këtu. Po ideja është çfarë efekt, çfarë mbulon, çfarë funksioni ka. Se më ka bërë gjithmonë përshtypje, shife është thellë. Nuk është se kjo është një fet bari këtu. A do e bëjmë njëherë atë që thash unë për me... Që të hapim një gropë andej? No. No? Mua pas po mbush mendja nuk hap gropa kot. Është një Aty, edhe aty më duket. është një version. Këtu. Është një version ajo që thua ti, po s'më duket se e kanë mush, ajo prap gropësh, prap me pendencës. Po pra, po se mbush do të gropën si duhet. Dhe më duket e vjetër, nuk më duket e re. Po si të duket e vjetër, ata po të jetë profesionist që e bëjnë kështu puf, puf, puf. Okej. Dakor. Unë, për shembull, po të kishte qenë, unë do ta kisha bërë gropën këtu. Jo, jo, aty Po ka pra më dëgjoj. Dhe është shumë e thjeshtë me gur, ti e maskon Me e masku me gur se sa me bar. E maskon më kollaj me gur një gjë, se sa Po me prandaj thash bar. aty. Ose, më mirë e bën gropën atje ke kashta që i hudhet gamorit, edhe i vë kashtë për sipër dhe është më e Ose kollaj për ta atje tek maskuar. ajo paleta. Unë atje kam thënë, një nga vendet për mua është atje. Aty te paleta. Ajo ka si kështu vend thesa, është kështu, është nikja. Se ti mendon që s'ka gjë po. Po, për mua A një nga shkojmë ta vendet shikojmë një. Hajde eksploroj. ta shikojmë nëse ka një ngacmim recentemente. Po patjetër. Po, Ne këtë kohë bësh po ju nuk jeni me ju nuk jeni me versionin tim që që janë gropos para se të hyjmë ne. Jo, Jo. Opa, unë jo. Do ishte shumë... ka sen. Nuk di s'u them. Nëse nuk e kuptoj ç'po bëjnë. Po ti sa për paletat aty. Po paletat këtu. Po jo, po paletat këtu i kam vënë unë me dorën time këtu. Ka lidhje, ato ti kanë lënë Nuk, prapë aty. nuk i ka përdor dikush me me mul. Ha, po. Po, me versionin që kanë gërmu tashti. Edhe i kanë, edhe i kanë... Jo, jo, shife si është rritur, ajo është në gjendje natyrale, janë Gjendje rritur natyrale. mes për mes paletave këto gjethet. Po jo, më zotri se paletën, po ta shtysh edhe këtej prapë mes do futet Po, bari. zemra ime, s'ka kaluar një javë që kur kena marrë haberin, nuk ka shans me urdhë, është në natyrale komplet. bre. Natyrale. Ngrije çik. Urdhë. Ka zënë viza, kupton, është... Ka kohë që është kështu. Ha klet. Ha klet. Haj, do Kurse vish të, në të gjuajmë qoftë thesare. A do vish të kërkojmë thesare? Se e ndam, bëjmë maksimumi 5 veta, 5.000 euro është një, njëri gërmon 4 shofin edhe e marrim e ndajmë pastaj, nga 1.000 euro secili. Si thua? E bëjmë. Mund të jetë një nga edhe këtu mund të jetë. Më me pa një shenjë për para se më hap gropë, se kështu më hap gropë e kohë. Mund të jetë, ë. Po shefa është toka e butë. Aty do jetë, e sigur një. Vjen në pak të shohim të paktën ta. kulla e- me marrë. Kulla e barit, Ku është ai lopata me majë? ja, ta sjellëm. Ta provojmë një dy kështu sa për sa për me Jetë atje, tek ajo. fiksimin. E çik si e butë. Më mirë gërmoj gropa se të pastroj frigoriferin. Ha, Kulla e barit nuk do të gjetë. jo. S'ka, duket ajo direkt që se Se është e ti- butë, ë? Jo. Edhe nuk besoj se janë therë. Jo. Është shumë e fortë. Shumë e fortë. Se erdhi son, erdhi son, mos fol. Shumë e fortë. Mere kështu. A, lëre. Është Lëre, lëre, mos e merr se. Mere, Ose mere. merr me sfurk. merr. Mere, më mere. Na, na, shifa, shifa, të ndim, të të Po, se nga të mësoj unë s'kam se si merret dorezë. dhe sfurk, s'ka problem. Kjo se të bëhen kallo. Jo, se kam problem, po mos e E se shikoj. që asi të gënjet. Po të gënjen edhe kur është poshtë. Ja fut kështu. Se kështu e kam bërë, ë, se s'kam hap gropa Dhe pastaj. I vë E vezët, rrotullon Hap grop poshtë. dhe pastaj i vë vezët aty që t'i marr unë pastaj, edhe apo ta çoj unë. Pastaj nuk besoj se janë E se çoj unë. konsistencë kaq e fortë në vend. Vishi, Mund të jetë i copë hekër. mire ke, vishi dorashkat, se të bëhen duart me Po, nuk e kallo. di ku... Edhe, edhe thonjtë të, të, të thyen. Nuk ishte. O mirë, më çfarë më menaj gjë? Se më kërku qime në kashtë kjo gjë. As gjilpërën, po qime. Edhe një gërmim në ditë është okej. Sa shumë krimba, sa shumë krimba. Krimba pa fund. Ka për i patë në dorë. Po, Krimba pa fund. Shumë e fortë. Unë e shoh që nga rrënja e luleve. Kur rrënja e luleve është thellë, s'ka... E, kjo do jetë, themi, po shumë e ngjeshur toka. Edhe më e bukura se ne hapim gropa vjen një tjetër, e shikon një çikë si të punuar dhe, dhe fillon gërmon dhe ai. Dhe hapësh dhe këtë të gurit, je që je. Ku ishte ajo të ta gjithë? Këtë të gurit. Pa një ishte. Këtu ke gurat. Jo këtu, jo. Po kjo këtu. Si të duket kjo zona këtu? E? Se u kam lyer këtë. Ashtu, e? Po. Ashtu, Ashtu, e? S'ka qenë kështu sepse kam lyer. Po ja, po e lërojmë. Desdra, u është në i kabu. Lërojeni, tha se do ta gjeni. Ja, të gjithën të bërë. Kjo s'ka qenë kështu. Kjo më duket shumë çudi e madhe. Ja, kështu, kështu ka qenë. Jo, sepse unë kam lyer këtë. Shumë e fortë. Ja, nde, jo. Dhe ishte kaq e dukshme. Ose ata e kanë bërë shumë të dukshme. Që mos. Që të duket e padukshme. Se si puna e qeseve që rrinin lart lampave, telekamera. E, pa, si palma, thua. Po, Qeset e palmave. po. Ti e ke para syve dhe nuk e shikon. Unë jam i bindur që nuk janë të gjitha bashkë. Janë kështu të shpërndarë. Para sa nerva kanë pas. Pa ata e kanë shumë kollaj, se ne sa nerva do kemi. Ata e kanë kollaj, me hap 7-8 gropa. E, Gjithsesi unë mendoj që thellësia është diçka e tillë, nuk është përtej. Jo, jo, edhe unë mendoj. S'besoj se është kështu kollaj. Po këtu, këtu në mes, pse se hap mes? Do i shkoj dhe aty. Le t'i bëj. Jo, jo. Jo. S'ka rrënjë poshtë, kur shoh që ka rrënjë, është e kot. Është vërtet. Është një gjë aty. po. Gur. Gur. Sa, sa zhupë e bukur ishte. E, po kështu e bën. Është gur. Bëj edhe një të dëgjoj. Po. E lëruam arën, tha, mbilleni tani. Po mirë më e di dhe unë atë ishte. Oh! Op. I gjetën e? Ec, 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 hape pak me lopat. Prit. Jo, jo. Ishte një, po më duket se ishte krimb. Këtu, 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 lirë, fute këtu. Si ka përtic, ha, ha. Po jo, mos edhe unë. E pe ti? Edhe unë pashë jo, edhe unë pashë. Ja, ja, këtë pasara. Jo, është ky.